Natë mirë. Vjollca ka vra milicioner te stanica dhe ka ik. Alli da znash, qajo lufta një me po ja nis qitash. Sa kujna i kom bo mirë, vëlla më kishin harru, ser kur në më po. O vallohi, me me njëqin herë jë morë. E me çka pas ka pos me vra Vjollca? E ja kur alti me veti s'ka pos. Edhe mos më me ta me më shku te ta atje. Se janë ka kruhen me hyqymet, e me bo me gjetë diçka, të hanë zona e zezë ty me gjithta. E ka qu me kërcnu Gencën me qitë nëpër gazeta, kishe Nebojsha e ka vra vllaun tem Alin. Ja kishin shti flakën shpisë t'Isës. Shkrum e kishin bo. O bre borxhu. O vallahi. Ato me të kallzu drejt. Ma rahat jam te ta se në shpi tem. Inshallah veç robt e shpijës i kanë pshtu. Se shpija marrohet apet ose. Genc! O Genc! Genc! Kjo tokë po lahet me gjakun e djemve të ri. Po qata është e shenjtë. Murati, Murati po don me njollos organizatën. Po don me lon shej t'keqe, krejt katuni me menu keq për ta. Unë, Sokoli, edhe Murati. Jemi konë shokë të fëminisë. Hiç s'e di qysh kam me ta kthy këtë mirë, që po më rri te kryt të ditë. Po për ça jena shokë? E qysh u bo? Sokoli me ra në burg, e Murati me pështu. Vjollca ka vra ni milic në zyre të milicisë e ka ikë qika. S'po dihet ka ka shku. Veç hasmit edhe kohës nuk bën me i besu. Na pritmi dill, e na vjen breshër. Ushtria e Serbisë nuk na ka tut kurrë. Besa as tash. E ça kallzoi për Vjollcën a përnime është a? Ty veç është sa ditë e di edhe unë, nuk di ma shumë. Kush e ka mizën nër kapuç, sillet si guri i mullinit. Unë gjithë kum dashtë Ilir. Në emën të kësaj toke e të pushkës, po du me ju thonë diçka sot. O liri, o vdekje. Po, thashë unë ma herët se fëmija e Alijes nuk janë sikur ai. Këta janë ma patriot. A je mirë? Çka do me thonë ti Beligrad, ha? Çka? E bre, une nuk po mbron Vjollcën. Të kom prua dëshmitarin që thash. Rri qaty. Idi, idi. Znači ti po je aj që po pështjel me Markon nešto, jel?